Edhe nga mos hyn pasaj në analogji me Shqipërinë. Sepse thuhet votuesit, për shembull, çfarë thon akademikët, çfarë thon biznesi, çfarë thon të rinjt. Të tre këta faktorë në Anglisht i përndojnë në Anglia. Po. Por fitoj ikja, dalja jashtë. Ky është dhe një shqetësim. Është garë shumë e vështirë. Nuk mund mjaftoj thjesht se kanë dalë 300 profesorë, kanë dalë 28 nobelistë. Jo, syra nuk hyn punë fare. Ja një minutë ta mbaroj. Sepse ka një problem të madh dhe ne duhet të pranojmë si mësy. Dhe po të vëshërojë se kjo në problemi pa punësisë një. Lindon po tenton ti flas rockstarve, sportistëve, për të shkuar tek ai publik për nobelist, për komentatorë nuk politik sot, leadershipi politik sot, edhe në vende zhvilluara si Anglia dhe Amerika, ka harruar bazën e atyre që përcaktojnë me pak vota kaun e fitores. Është rritur pa barazia, është rritur varfëria, janë përkejsuar disa shërbime tradicionale publike, dhe ky është një numër i konsiderueshëm. Ky nuk përmirësohet nga politika që thot Trumpi, por ajo që i thot Trumpi ti pëlqen në mund jo, por ka diçka më Obama kërë për shumë, presidenti Obama premtoi që duke bler kuponat kujdesit shëndetësor, për shkak të Obama kërë, Amerikanët e paguën më pak. Në fakt tani që flasim ne, janë rritur çmimet nga 11% në Ohio në 33% në Nevada. Ashtu është ai, do thoshte Zhej mos i beso premtimet. Po, ka sondazhe nga Gallup, ma dizmë mund të bëjmë premtim të tilla. Por nuk mund të thashësh me një artikull, ka sondazhe nga Gallup që vërtetojnë që shumica e amerikanëve janë të kënaqur. Nuk e duan ata që paguajnë, por shumica e amerikanëve, mos u merrni me këto artikull. Dgjoj, kemi parasysh një gjë, Amerika nuk ka ndryshim madh. Shtetet mendohet që i kanë votim tradicional ato shtete që do votojnë.